mirësi gjithë të ndyrë për tesën. Atër, Besart, nëse mundesh me na folë ma shumë për këtë ekspozit, është bazuar në librin e fundit, apo jo? Po, ekspozita që quhet 180 shkollë, ka fragmente ose pjesë poezi të shkoqituna prej librit fundit ose të parë me poezi, i cili u botu vitin e kaluar, e që titullohet Rizion. Po, përveç poezive që cilat kanë qenë pjesë e librit, ka edhe poezi të reja cilat janë ekspozudje. Është një historie, një poezi shumë e gjatë, Ekzaminimi i prehjes, është një poezi vërtet që e shpjegon edhe këtë titullin e ekspozitës 180 shkallë. Pra kjo ekspozitë që është e gjatë shpjegon 180 shkallë. Si mund është nga shpjegosh neve këtë 180 shkallë shenë pak për shkurt? Jo sa poezia juaj e gjatë. Transformim, do të thotë e gjithë ekspozita e cila është realizu në ambjente private dhe kjo është një diçka që ka qenë si një lloj mesazhin vetvete realizimin e ekspozitës në ambientet private. Ekspozita i ka tri pjesë, pjesa parë kuzhina, do të thotë në ambientet kuzhinës, që simbolizon botën materiale. Dhoma e ditës qendrore ku diskutohet për konfliktin, për dialogun, për keqkuptimet, mirëkuptimet. Dhe pjesa e sipërme, e cila flet për ekzaminimin e prehjes ose jetën përtej jetës materiale. Pa. Dhe këtu pra janë në hapësira private, thoni, apo jo? Pa tjetër. Ku janë këto hapësira private? Tu a jatë? Kjo është banes e imja, pa, në cilën alasi më fut me jetu, po që më duk që i ka gjitha karakteristikat e një galerie për mi mbajt një ekspozit atë. Edhe me ndova pëse mos me rrujt këtë urbanizmin ose artin skenën alternative që Prishtina ka pasë dhe vazhdojnë mi pasë. Thashtë ta, i kontribuaj edhe me një hapë. Para se të hynit për tjetuar, aty i ftuat njerëzit shojnë ekspozitën. Po. E bët për hajrë në një farë forma. Apo, edhe ajo ke një moment, mi degustu gjithë këtë punë që e gumbo në realizimin e ekspozitës, për shkak se nuk ka qene letë, shdosht kogja një periudhë me punu. Tu e di që une dhe jam i angazhum dhe të full time me një pun tjetër, po që pas punës është dash dhe të gati gjithë dhe ditë, po flasim prej fillimit djetori 2023, e deri tash, gjithë dhe ditë gati, kom shku nga 4 orë, i kom shpenzu për mi realizu këtë ekspozit, tu e përfshi këtu edhe konceptin, po e bugra kësa ekspozita është jo vetëm ekspozita në formë fizike, po kjo dhe të visë shpejti edhe në forum 360 shkollë, në virtual reality, dhe shpejt njerës të kanë mundësi me u kyqë në website, edhe me po ekspozitën në nivel tjetër. A të ndimojnë dikush, Besarta i mund e krejt vetë, marë parasyshë të regove që e full time i angazhum diku tjetër, kjo një farë forma angazhim ekstra, kishe dikë që të qëndroj ofër që të ndimojnë, apo ke qef me i kry kështo krejtësanët vetë, pandimin e kërkujt? Jo, faktikisht, ndima në këtë rast nuk ka qenë, nuk ku mujtë me kërku ndimë, për shkak se këtë ekspozitë ku mbo me vetë financim. Do të thotë gjdo material, gjdo koncept, gjdo sistem digital, do të thotë ju në kujdes që vetë mi bo, pra ndaj edhe më është do është vetë mi gjithë zhidhjet, jo pëse ku mdosh në dështë ta krejtë vetë mi bo, po pëse normalisht edhe rrëthonat, përshka këse nuk është sponsorizu nga askush, me vetë financim, me kursime, është do është disa gjana, do të thëtë, përveç sistemit ndryqimit të shpis, tjera t'ju ndo është krejt vetë më bo. Shqy që... Po pas kësaj, që ka presim? Pas kësaj, e kom... Do shfrytëzohet prapë ajo banjes për një ekspozit tjetër? Jo, jo, tash, ideja është që si fillestarën këtë fush të artit, kam mëndu që kjo kam e qenë piknisja eme, deri sot dalë në një galeri të arteve të Kosovës, e ma vonë edhe në galeri tjera, ndoshta. Po, vetëm, kam mëndu që kjam shërben si një loj trambuline për projekte tjera ma malore së sa kë. Edhe kam fillu, kam mëndu pse jo hapjen e parë në shpi, dytin në kontore, edhe tretin, ndoshta, diku në Tiranë, Shkupë.
gradualisht me... Pse buraj nga ky libër? Pse buraj nga rizgjohen kjo ekspozit? Pyetje shumë e bukur, të cilës nuk i di një përgjigje, po përgjigjen nëse... Nëse pyetja ja është e bukur dhe fakti, po, se po? Pa tjetër, ideja është që prej këti libri me nxerr normalisht edhe produkte tjera, unë nuk isha projektet ose aktivitetet artistike të izolume në vetë vete, po isha si një pjesë e një projekti ma faqëgjatë artistik, prandaj edhe gjitha projektet që i ndërtoj në kuptimin e kulturës dhe artit, jenë të tila cilat ka një vjushmëri dhe tëtë mes aktiviteteve në kohë. Shemëll njët ka qenë edhe projekti Kalum, Hapi Syt, ku përveç rikomponimit 7 kongve, ka qenë edhe një liber me 7 fushat të studimit që lidhen me këto, me të bardhen edhe të zezën si koncept, e bardha zeza kam bizotru edhe si koncept edhe të ekspozita 180 shkall, ti këthejmë jasaj pytis që e thama heret nëse mundesh me një fjalim i shpjegu 180 shkall, e bardha zeza në kuptimin e transformimit. Pse e bardha zeza? Ka që kufizuar mund tjetë? Jo, ideja e bardhës e zezës është që ka shumë ngjyra në mes, shumë nuanca, po e bardha e zeza nënkuptojnë dy ekstreme të një pikvështrimi. Nuk do të thotë që ka diçka mirë ose keq, po thjesht janë dy kontraste kanë vështrimeve. Dy pika. Dy pole, qarë. Dy pole. Ndërkohë, Besartë, përmendëm shtëpinë që u shfrytëzua pikrisht për këtë ekspozitë, njerëzit që erdhen në shtëpinë tuaj, sepse i kishe vendosur dhe lokacionin atë në njoftim, atë pyetëm pse në shtëpi? Gjithë më kam bërë këtë pyetje dhe do të thotë përgjigje është kjo që pak kum dash mi sfidu që të realitetin. Nuk është që s'kom tentu edhe në galerinë e arteve, po që ata i kanë disa procedurat, që ato ne i respektoj që i kanë, po nëse kisha prit mi gjithë një hapsirë, dhe të të kishku shumë ko, dhe i sot ishë organizu, edhe naturisht nuk e kom kohën me prit ka gjatë, duhet mi japë, kështu që tash presim me siguri vazhdoj me procedura për një ekspozit tjetër edhe në galeri të arteve. Ndërko, i gjendur mes punës që e përmendet edhe bashkë me erët dhe pak me erët që e keni primare, ndërko arti në anën tjetër, pëse kam bitë arti të tësorë? Në formën që ti e sjell? Në kuptimin e orarit është dytësor, po në jetën teme është primar. Primar. Arti është një diçka që më sfidon në kuptimin filozofik në shumë gjana tjera. Arti nuk është i izolum si sektor ose si koncept, po është i mishnun në tëna fushat e jetës. Unë mendoj që arti ka të bëj edhe me demokracinë, ka të bëj edhe me formën e sjelljes, me planifikimin urbanistik, me... Dhe të thëtë arti është një formë për mu ma e nalta. Dhe arti që nësollë të ti, a ka vend për fjalë, a ka nevoj që të shpjegohet, apo ne si vizitorë që shohim, duhet të përjetojmë dhe të perceptojmë vetë? Këto e në dy shkollat mendimit, faktikisht, se ka njerës të cilë të bojë një plan për ekspozitën, për shemblë ku duhet me ecë, në cilat hapa duhet me kalu për mi pa, ose cilat eksponate radhiten, po që unë e preferoj këtë pjesë me ilon të hapun, pa e impunu një mendim timin para tjerve, pare se me ndëgju një opinion të vizitorve rreth asaj se qka kam pa. Unë kum pas shumë miq prom, që unë befasu, përshka këse ka qene vështirë dhe lokacioni mi gjithë, në një banesë private, probleme me liftat, me logistiken, shumë mësafir për një heri, po me gjithat, ta që kam dërmend pak mi marrë dhe për shtypjet e njerëzve, mi po, a kam po njëjtë si që kom mënduon, apo ka diçka botë kuptimit tjera për cilat unë s'kam qeni vëdishim që kanë egzistu në. Mund të egzistojnë. A, ke vrejt direk artistat që kanë krejt një koncept tjetër tjetër së mduket? Po dhe, do njëherë zbërthimi nuk mund të abëj. Atë e kam pikrish. Duke që nuk buë nërvos kur. Da shtë abëj. A, është të besa? Êshtë si koni. Do të thëtë, ndoshta në botin e artit, njerës të kanë një loj koni, në kuptimin që
thithin shumë prej botës jashme, edhe ngushtojnë mrena, mbajnë mrena. Ndërsa të tjerë ndoshta kanë të kundërtën, që shumë prej vetes e qesin jashtë. Kjo e bën edhe dikon artist, besoj, për shkak se që ajo dhimbja, presioni, gjithçka e frymëson diçka. Do të thotë brenda, frymëson një ide, frymëson një... Përmende që të të komunikosh edhe me mysafirë që i ke pas dje në këto ekspozit, të marrësh edhe perceptimet të tyre, mendimet të tyre, po dje që ka të thanë për të i pyetjes për shtëpinë banesën që u shfrytëzua për ekspozit? Besoj që opinionet kanë qenë sinqerta, jo me ma bo qefin, për shkak se edhe një shoqni që e kom pas, kom një periudhë gjatë që i një dhe janë njerëz të fushave të profesioneve të ndryshme. Biles edhe ndërkombëtar ka pas, amerikan, irlandez. Përshtypjet kanë qenë shumë të mira, ju në befasu dhe ata se nuk e kanë pritë që unë e bëj një ekspozit, edhe unë ju në befasu vetë, me vetën, po. Po që përshtypjet kanë qenë shumë të mira, bile kom ftesa edhe për bashkëpunim tash me disa organizata tjera, me qyrë mundësit se që ka mujë me bëne për galeri tjera. Ndërko, një nga pyetjet, sepse Erza patë diçka më profesionale, se pyetja ime është jo, aq. Çka a ishte gajle në shtëpin tuaj, në banesën tuaj, si do hynë mysafirët? Me këpuca apo pa? Se banesa e re, duke qenë që jemi këtu tre gjakovarë, halët i kemi të njëjtë andër në herë. Nuk i kanë vetëm gjakovarë të halë. Po po thëmë. Po jëleni gjakovarë. E po më falni, po të rëhiqemi. Duke qenë njerë që mund të investojmë, halët mund jenë të njëjta. Për mu ka pasë rëndësi që miqë që kanë ardhë, e kanë respektu një punë, për kunder vështërsive mi gjetë vendin, pra po thëmë, se është banesë e re. Po. Për mu edhe me hi me këpuca me lëqë, është javlenë mi pastru, dheri sa ata kanë hyë dhe kanë bo një respekt për mu. Dhe kanë qenë mysafirë të uaj. Pa të shimë. Besart një të falendrojmë shumë që ishe sot pjesër e të rotull, të rojmë edhe shumë sukses e tjera. Falendrojmë të juve për ftesën. Gëzohëm.